Po është e qartë se nuk e kemi leximin e njëjtë të aktgjykimit Gjykatës Kushtetuese, gjithashtu është e qartë që jo që ka sqaruar, por ka komplikuar rrethanat një interpretim i tillë, ndërsa i treti verzion ose synimi i tretë, në fakt çka do doja të thoja është që është më se e domosdoshme edhe një adresim i Gjykatës Kushtetuese në situatën aktuale, tashmë për mos votim ose mos pjesëmarrje në votim nga përfaqësuesit e partive opozitare, gjithsesi deputetët e partive deri tashmë opozitare. Ajo çka është evidente që mund të lexohet në tërë aktgjykimin e fundit të Gjykatës Kushtetuese është se votimi në seancë konstituive është obligim. Nga kush mendoni që do të Gjykatës? Në fakt ne po e pregadisim, gjithsesi jemi duke i bë pregaditjet finale që t'i drejtohemi gjykatës për mos votimin e deputetëve të partive opozitare, ndërsa për mos pjesëmarrje në votim, ndërsa për çështje tjera besoj që sa i përket sjelljes, nënkuptohet se çka është sjellje e pranueshme parlamentare dhe për çka vim. Ne vim për të votu, as për të bo zhurmë, as për të moralizu e ligjëru njëri tjetrit, siç po synojnë ose po tentojnë ata. Tashmë, ajo çka është bën nga ana e tyre është kërkesa që është drejtu gjykatës për vendin e masës përkohshme, gjithsesi për të ndodhur ajo që pastaj provuan kur si ndodhi me gjykatën, provuan pastaj ta realizojnë seancën ditë më parë që ndodhi. Nuk mund të ndërprehet seanca, gjykata nuk e ka vendosur masën, nuk e ka konsideruar masën si të nevojshme, rrjedhimisht nuk do duhej të kishte as sjellje tjera që parandalojnë mbarvajtjen e seancës nga ana e tyre. Se keni pa atë festën me tort për Slavko Simiqin edhe ka pas aludime që është dërgu nga PDK-ja. Qysh e keni pa jo? Nuk e kom pa fare në fakt, as nuk e kom ditë, e kom dëgju pastaj, kështu që është tërësisht jo relevante ajo çështje. Ju faleminderit.